Sot në orët e mëngjesit nga një sëmundje rënd në moshën 59 vjeçare ndërroi jetë Gafur Dumani. Gjatë jetës së tij, Gafur Dumani fillimisht punoi si arsimtar dhe afarist, pastaj një kohë të gjatë ishte pronari i televizionit privat Alfa D, me të cilin bëri përpjekjen e sëndërtimin e fjalës së lirë dhe të pacenzuruar. Në konfliktin e vitit 2001 në Maqedoni ishte pjesëmarrës në luftën e UÇK-s që të gjitha këto lan gjurmë të paharrueshme në krijimin dhe formësimin e personalitetit të tij. Vdekja e tij është një humbje e madhe si për familjen, shoqërinë, po ashtu edhe për pjesëtarët e UÇK-s që gjithmonë diti të ri afër dhe me krenari të përballojnë sfidat për krijimin e një të ardhme më të mirë. Gjatë lamtomirës së fundit, pjesëtari i UÇK-s në leximin e referatit shprehu se Gafur Dumani asnjëherë nuk i mungonte guximi. Gjithmonë ishte optimist, prandaj edhe ju bashkan gjithë radhëve të brigadës 111 të UÇK-s për të realizuar ato që ai e ndjente në shpirt dhe e dëshironte për popullin e vet. Ti të humbëm në kohën që na duheshe edhe më tutje për të arritur deri në fund qëllimet e luftës dhe të flijimit. Por sigurisht këtë amanes, shokët e tu dhe gjeneratat që vinë do të vazhdojnë të realizojnë deri në fund. Varrimi të ndjerit u bë sot me nderime fetare nga familjarë dhe të afërm të ti në varezat e qytetit të Dibrës.